الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الله الأرثوث ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. اكتدنم أطاي مريتوان برشكاك سندوشن ato të cilat solën zemrimin e Allahut për ta. Ndoshën ato që zemruan Allahun, si që është bindja ndaj shejtanit, kufri, gjunahet, mëkatet, kjo nga njëra anë. Të nga anë tjetër, ata e urryen kënajsinë Allahut. Do më thënë, e urryen veprat e mira të cilat sjellin kënajsinë Allahut të lartësuar. Dhe kështu Allahu i lartësuar u zhvlerësoi veprat, u ahumbi shpërblimin e veprave, si sadakaja, lëmosha, mirëbërja, mbajtja lidhjeve me njerëz të fisit, sepse kush urren besimin, kush urren veprat e mira për cilat urdhon Allahu në librin e tij dhe profeti në hadithet e tij, ai nuk është musliman. Për pasoj, ati i azjësohen veprat, nuk e quan Allahu i lartësuar veprat. Atëherë mësojmë kjo ajet se Allahu i lartësuar zemrohet dhe kënaqet. Bindja ndaj Allahut, veprat dhe veprat e mira e kënaqin Allahun. Nësa bindja ndaj shejtanit, kufri, gjunahet e zemrojnë Allahun subhanahu wa taala. Dhe ata të cilët ndëshkohen në momentin kur u del shpirti, kur u marrin me lajket shpirti në kontekstin e ajeteve, përmendet se Allahu subhanahu wa taala dërgon me lajket që të marrin shpirtin atyre që kanë heqëdorë nga besimi, janë këtyre në kufër, pra kafirave, munafikve, dhe me lajket i ndëshkojnë, me lajket i rrahin në momentin që u del shpirti. Janë momente shumë të vështira për ta, shumë të mundimshme. O dënimi që do të kenë më pas në jetën e varrit, në ditën e gjykimit, dhe në zjarrin e xhehenemit, do të jetë edhe më i rëndë. Ky dënim ju vjen për shkak se ata ndoqën ato që sjellin zemrimin e Allahut. Ata e zemruan Allahun me verbat e këqija, me bindjen ndaj shejtanit. Si tregon njeriu bindjen ndaj shejtanit? Me kufër, me mosbesim. Nuk beson ditën e gjykimit, nuk beson Kur'anin, nuk beson lajmet që ka sjell Allahu i lartësuar në Kur'an, që ka sjell profeti në hadithet e sakta, bën mëkate, bën gjunahe. Ky njeri tregon bindjen ndaj shejtanit. Këto gjëra sjellin zemrimin e Allahut. Nëse në qoftë se njeriu beson dhe bën vepra të mira, Allahu kënaqet me ta. Prandaj ne duhet që të kërkojmë kënaqësinë e Allahut dhe duhet i ruhemi zemrimit të Allahut të lartësuar. Ka dhe vende të tjera në Kur'an ku Allahu i lartësuar ka përmendur faktin që ai kënaqet me ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Allahu ua fal gjunahet atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Dhe Allahu kënaqet me ta. Allahu u jep mirësi të kësaj bote dhe i qonë në gjenet në ditën e gjykimit. Ka thënë Allahu për gjenetlit, radhi Allahu anhu më radhu anhu. Allahu është i kënaqur me ta dhe ata kënaqen me nderimet dhe mirësit që ua bën Allahu subhanahu wa ta'ala. Kënaqësia më e madhe që do të arrijë banorët e xhenetit është kënaqësia e Allahut. Është edhe shikimi tek fytyra e Allahut të lartësuar. Ka thënë Allahu në Kur'an, "Wa ridwanun min Allahi akbar." Kënaqësia e Allahut është më e madhe për ta. Profeti ka thënë në hadith se Allahu i lartësuar do të thotë banorëve të xhenetit kur u përmend atë kënaqësi që është më e madhe se begatitë e mirësitë e xhenetit, thotë: Uhillu alejkum ridhwani fela askhatu alejkum ebeda. Unë do të jap kënaqësinë time dhe nuk do të zemrohem kur me ju. Kënaqësia më e madhe për banorët e xhenetit, mirësia më e madhe për ta, është që Allahu të jetë i kënaqur me ta. Allahu është i kënaqur me ta. Dhe siç mësohet nga argumente të tjera, ata shikojnë ke fytyrë Allahut, ata do shikojnë bukurinë e fytyrës së Allahut të lartësuar, do të kenë kënaqësinë e shikimit tek Allahu, e kjo do të jetë mirësia më e madhe për banorët e xhenetit. Duhet të ruhemi dhe gjërave që sjellin zemrimin e Allahut. E ka përmendur Allahu i lartësuar në Kur'an që ai zemrohet me munafikët dhe idhujtarët. Munafikët, hipokritët dhe idhujtarët, ata që i vënë shokati. Allahu zemrohet me ta. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, "Wa yu'adhdhibu al-munafiqina wal-munafiqati والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء غضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا
dhe që Allahu lartësuar të ndëshkoj munafikët dhe munafikët, hipokritët dhe hipokritët, idhujtarët dhe idhujtarët. Idhujtarët ata që i vënë shok Allahut, ata që i bëjnë shok Allahut, bëjnë shirk, të cilët mendojnë keq për Allahun. Këta mendojnë se Allahu nuk do të bëjë që të ngadhënjej feja e tij, që të fitoj i dërguar i tij, që të fitoj Islami, që të fitojnë muslimanët, që shfaqet feja Allahut dhe të triumfojë. Kështu mendojnë, kanë mendime të këqija ata për Allahun, idhujtarët dhe hipokritët. Alejhim da'iratu sawi wa ghadib Allahu alejhim. Ata do t'i zojë ndëshkimi i rënd dhe çdo e keqje do të zojë ata. Çdo e keqje që hidhron ata do t'i zojë. Wa ghadib Allahu alejhim. Allahu zemrohet me ta. Wa la'anahum, i largon nga mëshira e tij. Wa adda lahum jahannama, ka përgatitur Allahu për ta zjarrin e xhehenemit, dënimin e zjarrit të xhehenemit, wa sa'at masira, e sa përfundimi keq është ai. Gjithashtu Allahu ka thënë në Kur'an, wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa. Kjo është zemrimi im, thot Allahu i lartësuar, ai shkatërrohet, ai dështon. Dhe njeriu e zë zemrimi i Allahut kur nuk beson, kur bën gjunahe, kur kundërshton Allahun, kur i shkel kufit e caktuar nga Allahu i lartësuar, prandaj duhet kërkojmë kënaqësinë e Allahut dhe të ruhemi zemrimit të tij, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, men il temese ridha Allahi bi suhtin nas, radiallahu anhu, ardha anhu nas. Kush kërkon të knaqë Allahun duke zemruar njerëzit, Allahu knaqet me ta dhe do të bëjë që dhe njerëzit knaqen me ta. Kërkon knaqë Allahun me veprat e mira, me bindjen e Allahut, me zemrimin e njerëzit, njerëzit zemrohen. Për shembull, në qoftë se nuk shoqërohesh me një shok që pi duhan, ai zemrohet, po le të zemrohet. Unë duhet të knaqë Allahun. Nëse nuk shoqërohesh me njërin që ngjën muzikë, në momentin që hap muzikën, largohesh. Ai zemrohet, po knaqet Allahu. Nëse nuk shkon në një dasëm që ka muzikë, për hir Zotit, mund zemrohet njëri i fisit, vllai, motra, daja, xhaxhaj, apo kushërirë që ka bërë këtë dasëm me muzikë, me përzierje dhe me alkool. Po ama knaqet Allahu, se po kërkon kënaqësinë e Allahut, po e lejnë këtë gjunah, këtë haram për hir Zotit. Allahu knaqet. Edhe pastaj Allahu do të bëjë që edhe këta njerëz të knaqen me ta. Vin kalojnë vitet, kalojnë ditët, javët, muajt dhe vitet dhe ata e kuptojnë të vërtetën. E kuptojnë që e ke pas për të mirë të tyre. Edhe do bëjë Allahu që edhe njerëzit të knaqen me ta. Kjo kush kërkon të knaqë Allahun, synimi i tij është të knaqë Zotin. Fitoj kënaqësinë e Allahut. Allahu do të bëjë jo vetëm që Allahu do knaqet me ta, po do të bëjë që edhe njerëzit knaqen me ta. Dhe nga anë atje dhe ajë që ka kërkuar me knaqë njërzit, të mos zemroj njërzit, mos preke njërzit me mu. Edhe ka bojë gjunahe, i ka shëqirua njërzit në harame, në gjunahe, që ndodhë. Ta njërz me kalim në kohës do zemrohen me ta, mund të këputen me ta. Dhe ka shumë njërz që nuk shkon me vla, nuk shkon me motën, nuk shkon me gjagjajin, me dajin, me kushurirë, një në copë me njëri tjetër. Po pse? Se këta njërz nuk kanë kërkuar kënaqësinë Allahut. E prandaj nuk kanë kënaqësi dhe qetësi në marrëdhëniet me njëri tjetrin, në lidhjet me njëri tjetrin, vuajn. Këto janë pasojat e gjunave, Allahu lartësuar në ruaj. Thot sipas i transmetimit tjetër profetit sallallahu alaihi wasallam, Allahu do t'i mjaftojë dhe s'do ketë nevojë për njerëzit. Nga ana tjetër, kush kërkon të zemrojë Allahun duke kënaqë njerëzit, i shoqëron njerëzin gjunahe, bën gjunahe për shkak njerëzve, ja ato gjunahe që përmendëm pak më parë, Allahu i lartësuar zemrohet me ta dhe do të bëjë Allahu që dhe njerëzit zemrohen me ta. Ose sipas transmetimit tjetër thotë Allahu do e braktisë dhe e lloj për njerëzit. Kjo do të thosë nuk do të arrijë qëllimin, nuk do të ketë sukses. Allahu i lartësuar na ruajt. Elus Allahun që të jemi aty që do arrijnë kënaqësinë e tij. E jo për aty që marrin zemrimin e Allahut dhe përpasojnë ndëshkimin e tij. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad.